Në puntatën e sotme të për punë është transmituar takimi mes Mikelës dhe Argjendit. Por, para se të shfaqej takimi, Mikela ka treguar se është prekur nga ajo që ka ndodhur më para mes tij dhe Ritvanës, të cilës i ka kërkuar një takim në dy të natës. Mikela i është drejtuar Argjendit duke i thënë se ka bërë një gjest mjaftolët dhe si pasaj mendon se Argjendi në take ka truar. Është një një në vlerësim për mua, është gjesti më i ulët që mund t'i bësh një femre pak orë para takimit me mua, kërkon take me një tjetër në dy të natës, ka thënë Mikela.